Bashkësia e Ruzare së Shenjit. Dua të shpjegoj pak për gjithë ato që kanë dëshirë të dëgjojnë, qëfar është Bashkësia e Ruzare së Shenjit dhe gjithë shka që ka të bëjë me të. Sepse është diçka që me intereson shumë, unë personalisht jam e shkruar të kjo bashkësi, dhe marrë vetëm e vetëm të mirë nga jo, pandaj do të kisha dëshirë që të ndaj me ju se qëfar është dhe si mund të bëhe një piesë për gjitha ato që mendojnë dhe kanë dëshirë që të bëhen një piesë, si mund të bëhe një piesë e kësaj bashkësie. Pyetja parë, par, që qëfar është? Bashkësia Rozari së shenjë, një talisht quhet konfrater një të del santo Rozariu, është një shoqat në nërkomtare besimtarvi katolik dhe themeluar me qëlimin për ndëruar dhe për të lutur Zojën Mari në nënën në njësu krishtet, edhe për të mpas mbrojtjën e sajtë veçant në përmjet recitimit të rruzares pra ato lutje së rozales, për të marrë mira shpirtërore reciproke të shumta ndër besimtarët e mbar botës, pra është ndërkombëtare që bajnë pjesë në këtë bashkësi. Kjo pra është bashkësia e rozales së shenjtë. Po si ka lind kjo bashkësi, mund të pyesni? Kjo bashkësi është themeluar nga Ilumi Alano de la Roche, pra një ilum, një shenjtë mund të themi, i Kishës Katolike në vitin 1470. Kjo bashkësi është një deg, në thonjë dhe pra një deg, një deg, bën pjesë në familje në madhe dhe të bukur të urdhër Dominikan. Urdhër pra shumë i nënësishë në kishës katolike, është urdhër i shendit të madhë francesë shën Dominiko, për ata që e njohin. Qo se një njëri bën pjesë në këtë bashkësi, në bashkësi në rozarës pra për cilën po flasë, mërë të mirë që vinë nga gjithë ato që kanë bërë dhe bëjnë pjesë në urdhër Dominikan në dërvite, por nuk bëhet pjesë e urdhrit dominikan, pra nuk bëhem i as pritës as burgesh, as pjesë as lloj urdhri, nëse bëjmë pjesë të kjo bashkësi, rozarës, un personalisht jam laike, jetoj në botë, jam një mjeku, pra jam si gjithë njerëzit e tjerë normal. Pra, por është thjesht një deg, pra një pjesë e familjes së madhe të urdhrit dominikan. Pyetja tretë, cilat janë të mirat? Kjo na intereson më shumë nga gjitha, që është edhe arsyeja pse po i bëjmë me thonjza, promocion, publicitet, me thonjza gjithmonë kësaj bashkësie, cilët janë të mira që marrin nga pjesëmarrja e këtij bashkësie. Bëhemi pjesëmarrës e para, e para. Bëhemi pjesëmarrës duke marr pjesë në këtë bashkësi për në të njëjtën kohë çfarë fitonim. Bëhemi pjesëmarrës të mirave të panumërta që vijnë nga gjitha rozaret e bëra nga pjesëtarët e shumtë të kësaj bashkësie në botë e ndër vite. Pra bëhemi pjesëmarrës të gjitha këtyre të mirave pa numër E dyta, ndohëm i pjesë të të mirave të i gjasë që vinë nga rozaret e pa numër normalisht, pa numër ta të bame nga mërgeshet, nga fretrit, nga priftërin, edhe nga laiket, e urdhër Dominikanë, sepse thamë pra bën pjesë është një deg e familjes së urdhër i Dominikanë. Edhe mbi gjitha, kjo është gjemë e nësishme dhe majë fortë që bëhem i pjesë marës gjithat mirave që vinë nga rozaret e shenjë që kanë dalë nga urdri Dominikan, mi afton të përmendim për ata që i njohin, disa për i tyre, shën Dominikon, shëntën Katerina Sienës, shën Pio Quinton, shën Pio Pesën pra, shëntën Rosa Limës, të lumin Pier Gjorgjo Frasati, të lumin Arlano de la Rosh, e tjerë, e tjerë, më falni, shën Tomazo da Quinon, shëntën e madhë doktorin e kishës, kjo pra, E treta, e treta e mirë që marim, gjdo javë në gjdo manastir të urdhërit Dominikan, edhe janë të shumë të manastirë të urdhërit Dominikan, pra gjdo javë në gjdo manastir, bëhet me shashen pro defunktis, që do të thotë, pra për gjitha të besimtar të vdekur që bëjnë pjesë në këtë bashkësi, ose që janë shkru në këtë bashkësi kur kanë qenë të gjallë. Kjo mesh vlen edhe bëhet për gjithmonë, pra të të bëhet për shambull edhe pas vdekis sonë, të normalisht shpesojmë sa ma lërë këtje të mundër kjo vdekja jo, por një ditë do vdje dhe, do vdje dhe vdekja jo në dhe imjo, pra bëhet kjo mesh edhe vlenë edhe pas vdekjë son për ne pra që për shumë jemi të shkuar në bashkësi pra, qofse fëse në do bëhet pra edhe pas vdekjë son, pra vlenë për gjitha të të tegur edhe pas vdekjë son, normalisht pra. Si pas e taj mirë, si pas të lumit Arlano de Larosh që thamë është themelusi kryesor i kësaj e, e pra një shenjë, një lumë, Alano de la Roche, quhet francez, pjesmarsi në këtë bashkësi kanë privilegjën për të pas një mbrojtje të veçan nga Jezusi dhe nga Maria dhe trajtohen në mënyrë shumë të veçan nga ato, si të ishin me të vërtet si fmi të përzgjedhër me premtimin e gjdo mbrojtje në jet, gjatë vdekjes dhe pas vdekjes. Edhe me të vërtet unë, personalisht që jam e shkruar për i vitësh, e ndjej plëtsish këtë mbrojtje. E pesta, pjesë kanë të drejtën e indulgjensave plenare të shumëta. Ka me të vërdet shumë indulgjensa plenare që janë të lidhura me këtë bashkësi të sërpozarës. E herë për ato që se din se që janë indulgjensa plenare me dy fjalë, për ato që kanë dëshirë të dinë të informohen po që e mundur më shumë, por dy fjalë pra, janë indulgjensa plenare është shlyrja e plot e dënimit që vjen nga mëkatet që kena ba dhe që janë falë në për por që ka një dënim sepse çdo mëkat që mos mëkatet më të rënda, që na shpjegua edhe në kur kena fol për sakramentet e për urdhëresat, kanë pra ëm pas edhe pse pasi rifejm kanë dënimin e tyre që mund të jetë pak a shumë i gjatë edhe mund të vazhdojë në atë që kisha dhe që ne besimtarët e quajmë purgator, mund të jetë pak pak a shumë i gjatë, si dihet, mund të jetë edhe shumë i gjatë, varet nga mëkatet e tjera. Prandaj, nëpërmjet indulgjencave plenare ne marrim shlyerjen e plot të dënimit shlyrën e plotë të dënimit. Indulgjenca mund të ofrohet për veten tonë, për shlyrën e plotë të dënimit të mëkateve tona ose edhe për të vdekurit, për për shkak të një të vdekur të afërm e tjerë. Indulgjencat plenare janë në këto ditë, në ditën kur shkruhemi në bashkësi, në ditën e Krishtlindjes, në ditën e Pashkëve, në ditën e lajmërimit të kryengjit Gabriel Zojës Mari, pra me 25 Mars. Në në ditën e ngjitjes së Zojës në qiell, pra me 15 gusht. Në ditën e Zojës Rozare, më shtet më 7 tetor. Në ditën e Zojës së Papyrlyer, më 8 dhjetor. Në ditën e prezantimit të Jezusit në tempull, me 2 shkurt. Po ashtu jepet indulgenca plenare prap për ato që thon rozar në kishë, në bashkësi apo në familje. Për ato që nuk e din, besoj se mund ta din shumë për ju kushtet për të fituar indulgjencën plenare, pra në këtë ditë jepet indulgjenca plenare, por kushtet për ta fituar për ta marrë këtë indulgjencë plenare janë rëfimi, kungimi edhe lutja sipas njëtit të Atit të Shenjtë në atë ditë kur jepet kjo indulgjencë, që janë këto ditët që përmendëm më sipër. Lutja sipas njëtit të Atit të Shenjtë mund të jetë një atyn, një të falim mari një lavdi Atit, pra sipas njëtit të Atit të Shenjtë. Papës. Pyetja e katërt si fitohen gjithë të të mirë shpirtërore, se okej, okay, që e nge me vërdej shumë të mirë, apo si fitohen të të mirë shpirtërore, fitohen në momentin që shkruhemi, pra, që bëhemi pjesë e kësaj bashkësie të rozares, pra, që quhet bashkësia rozares, edhe duhet të plëcoj me themin thonjë zë të shqit, duke të pak si keq me a thangë shtu se në njanit mund të vijet si si bezdi, por në termet duhet i përdojmë terminologjinë, se s'kemi si të flasim pa to, Pra, kur shkruhemi edhe kur plotsojmë dy kritere që janë me të vërtetë, për ato që janë besimtarë dhe që lutën, janë kritere me të vërtetë shumë të thjeshta. Kriteri i parë. Në momentin që shkruhemi, për shembull, shkrova sot, ta them, edhe në atë moment që shkruhemi, çfarë them unë? Them që në zemrën time, pra, mendjen time them qëllimin që kam pra, që lutjet e rozarës që do i baj për njetet personale, do t'i baj edhe për njetet e gjithë pjesë marzve të tjerë të bashkësisë. Kështu kam thënë edhe unë në momentin që jam shkruajt, kështu kam thënë edhe gjithë pjesëmarrësit e tjerë në botë, në vite që janë shkruajt. Mjafton pra të thjesht një mendim brenda vetes në momentin që shkruhemi edhe kaç. Nuk ka nevojë që të përsërisim sa herë themi rrodharën e përdit. Nuk ka nevojë, mjafton që ta themi në momentin që shkruhemi, edhe normalisht ta themi me zemër pra. Që rrodharat që themi, i them për veten time e për gjithë një gjithë ato dhe një të të gjithë pismarësve pra. Kriteri dytë, është që të themi të paktën tre rozare në javë. Pra minimumi është tre, tre rozare në javë. Në minimumi për të marrë këtë të, të mirët e shumë që, që përmenda më siper, është që të themi tre rozare në javë. Pra që do thotë tre rozare në javë janë rozaret pra misterit e gzimit, misterit e dhimbjes, misterit e lumë të rrisë. Rozaria ja me pes, me pes, me pes, pes uh, mistere. Kja është pra të themi tre rozare në javë, në javë, Tre rrezuar për mund të thuhen në ditë të ndryshme, për shembull të hanën themi të gëzimit, martën themi të dhimbjes, edhe mërkurën themi të lumturisë. Ë edhe mund vendosim për shembull që kemi edhe misterin e dritës për ato që e dinë. Pra edhe mund ta ndryshojmë, për shembull në vend të misterit të dhimbjes, nëse një ditë duam mund të themi ato të dritës. Mjafton që të themi tre rozare në javë të paktën. Normalisht ato besimtarë që thonë rozarin për ditë, akoma dhe ma mirë, marrin përveç se ato të, të mirat pra, që merren me plotësimin e këtij kriteri minimal të 3 rozarëve në javë, marrin akoma dhe më shumë të mira, akoma dhe më shumë. Këto kritere për një besimtar që lutet rregullisht apo besimtare janë me të vërtetë për tim minimale, edhe duhet të specifikoj, kjo është e rëndësishme, që nuk Qofse nuk arrim të plotësojmë për ndaj motiv, si dihet se cili ka motivet e veta, smundem, s'kam mundësi, s'kam forcë, lutem, s'kam dëshirë, ça diun, për një periudhë pak a shumë të shkurtër apo edhe për periudha të ndryshme pra, nuk kryejm asnjë mokat, nuk kryejm asnjë mokat. E vetmi a gjë, nuk marrim pjesën e të mirë që do na vinin, sikur ti kishim thënë rozaret atë javë, për shembull, një javë ose dy javë nuk i themi rozaret pak tre herë, herjuz, tre herë rozave, në javë, thjesht pra nuk marrim ato të mira që do të, të merreshim sikur ti thonim, por në të njëjtën kohë e përsëris nuk kryejm asnjë mëkat, nuk kryejm asnjë lloj mëkati. Kjo është diçka më shumë, diçka për ato që duan të, të kenë më shumë të mira, por jo që të shnohen pesha apo mëkat apo obligime apo gjëra pra, të tilla. Pra, këtë e përsëri, sepse di se ka shumë njërez me shumë skrupuj, që kanë edhe friken, apo ndjenjen e fajt, apo të përgjësi së tepër të tjertë, edhe pra ndaj i përseris, pra sepse shumë njërës që në cilë kam folur dhe që i kam dhe me thë një farë mënyrë e shtyrë që të shkruhen personalisht, pra kanë patur shumë skruvoj të tjilë, pra ndaj i duha të përseris dhe për gjithë ju. Pyytja 5. Një pyytja me vend mund tjetë edhe kjo. A duhet paguaj për të shkruar në këtë bashkësi? Për gjithë ashtë, absolutisht jo. Ja. Në këtë bashkësi, asë njëri nuk bën sëllë i pagese, ditë vërtet e them me gjithë zemrën dhe jam e shkruar personalisht, që e di shumë mirë që nuk bëhet asnjë pengesë se un nuk nxjerr as siç i dark për të bërë pjesë as kam nxjerr kurrë as, as kur do të nxjerr. Pra për të bërë pjesë në të bashkësi, nuk kërkohet pra as edhe një që dark për as i gjë. Kjo bashkësi ka vetëm qëllimin e të mirave shpirtërore. Kaç E pyetja gjashtë, a mund ti besoj kësaj bashkësia, nuk është ndaj sekt, ato sekt apo ndaj gjë çuditshme, kështu se s'e kam dëgjuar këtë Jo, nuk është asë loj sekti dhe nuk është asë gjojnë që diqme. Jo, a garantoj personalisht, për desa po vë, s'po e vë, s'kam dëshirë të vë, por po vë, se me thënë personin tim, emrin tim, intim, zërin tim, le të temi për, për të bërë promocionin e kësaj gjeje. Nuk, nuk më pagun kush me bërë promocionin, edhe blogu e, e siti, YouTube-i që kam është krecisht, falas gjithë shka, që bëj gjithçka që sepse më vjen nga zemra edhe këtë gjë dua të specifikoj. <laughs> Informacionet që kam që ju kam dhënë më sipër i kam marr nga siti zyrtar online i urdhrit dominikan www.amnici-dominikani.it do t'i vendos edhe do t'i shkruaj më poshtë, qofse nuk e z, do t'i shkruaj poshtë videos pra gjitha për gjëra që po them, qofse nuk i z, mund t'i gjeni edhe në vazhdimsinë tek komentet, do të bëj edhe sepse më duke se nuk e zë plotësisht aty tek komendit poshtë videos. <coughs> Përgjigjet janë të prifësi të urderi dominikan, është një profesor teologjis i teologjisë morale, jarë zëvoni shumë i përgatitur, onë kam vite që e ndjekë sitin e ti, sit shumë, shumë i besushëm, shumë i mirë, i kishës katolike, i këti urderi pa dominikan. Profesor i teologjisë morale është atë padre Angelo Bellon, OP, pra OP dhe thot i urderi dominikan, dominikan. Uh, për informacionet e mëtejshme, pra mund të vizitoni këtë sit, sitin do të vendos më poshtë, poshtë videos, pra do vendos linkun. Ose dhe të kontaktoni priftin direkt, që ofse di një italiane, besoj mund të kontaktoni në gjojnë angleze, vështirë se mund të kontaktoni në Shqipë, sepse nuk e besoj se di një gjojnë Shqipë, por mund të përvoni. Po ashtu mund të kërkoni informacionet e mëtejshme edhe një prifti, është prift i kishës San Luca Evangelista në Romë, prift i kishës katolike normalë, edhe quhet Don Roberto Paula. A i mërët personalisht në zhvillim në kësaj bashkësie, ka një, ka një përshkësi për ato rozares, një, një, që ndodhët në këtë kishë, në kishën San Luca Evangelista. A i mërët me zhvillim në kësaj bashkësie, ka dhe një sit online që quhet www.beatoalano.it për ato që duan të vizitojnë e të dinë më shumë. Këtë prift e njofë personalisht shumë mirë, e shkoj edhe të rëfen të ka i dhe ma thënë të kjo kisha, a shumë njëri përgatitën shumë i besushëm edhe shumë njëri i mirë, për vetë se pra prift shumë i përgatitën edhe i besushëm. Kontaktet do të vazhdoj me poshtë pra, me pytjen e fundit, le themi, si mund të shkruhem në këtë bashkësi, pra ato që mund të ketë lindur sa do pak dëshira për të shkruar, shpesojnë do njërit për jush. Mund të kontaktoni priftin e urdhëri dominikan, si që thashmë siper, pra atë Angelo Bellon, padre Angelo Bellon, profesor i teologjisë morale në Gjenova të Italisë, në adresën e tij të emailit, përsëri zot i shkruaj në poshtë poshtë videos gjithçka, padre Angelo Bellon et amici dominicani.it. Pra, padre Angelo Bellon, gjithçka ngjitur, um, pra, padre Angelo Bellon et amici dominicani.it mund të kërkoni informacione edhe shkruani ose nëse doni të shkruheni, mund të shkruani aty, mund të jepni emrin, e, e adresën, edhe unë e kam bërë personalisht. Jam shkruar kështu, i kam dhënë emrin, mbiemrin, adresën, kështu që mos u shqetësoni, e specifikoj, nuk përdoren pra si ajo lloj arsye për vetë se ai njëri i është zakonisht shumë, shumë i mirë, shumë i përgatitur edhe ky, Padre Angelo Bellon. Pra ju jep pastaj në adresën tuaj të emailit ku ju i shkruani aty, ju jep një sipun certifikate, mund të themin të thonë zakonisht flet ku shkruhet data në cilën ju ka shkruar edhe kaq mbaroi puna, pra jeni të shkruar, pastaj keni veç punën, më thanë, që si keni dëshirë edhe që se si keni pra dëshirë me thanë rozaret, kaq as gjam si gjama si ju kërkohet, as vjen gjas as si gjama shpisë, më pytje jeri shosh a, a më vinë ato revisat a më vinë këto, a më vinë ato a së kërkojnë lek, as si gja as si gja po ashtu, në nuk mi këto lej kontaktesh, mund të kontaktoni në do të shkruaj linkun, do të vendos linkun në faqen www.beatoalano.it ka një rubrik që quhet Come Scriver si në italisht për pra ato që dinë italishtën, nuk e dia, ekziston edhe në anglisht apo në shqip kjo faqe se unë e vizitoj vetëm italisht. Ka një rubrik pra ku mund të shkruheni direkt duke vendosur emrin mbi emrin edhe në qoftë se dëshironi, më duket se është fakultative qytetin e përjardhjes. Kjo është mënyra e dytë pra për të shkruar, për vetë si për të shkruar ti pa adrit që jo thash, më është mënyra dytë. Kjo faqe pra, e përsvejt edhe mës, e thash edhe më sipër, është të hapër zyrtarisht nga prifti i kishës San Luke Evangelista, kjo prifti tjeder pra që ndodhet në Rom, dënë Roberto Paula, që unë e njohë shumë mirë personalisht. Qofë se doni të dini më shumë rrët bashkësitës e rëzarës, apo rrët që adion në dojnë gjëje, kontaktuani personalisht të prift pra që merret me bashkësinë e në Rom, në adresën e ti të e-mailit. Adresa ti e-mailit është donrobertopaula, donrobertopaula at virgilio.it donrobertopaula at virgilio.it Mund të shkruni në italisht, në anglisht, ose në shqip, sepse mos të shqetsoni a i ka përkëthus për këto gjuha. Si edhe për shqipën ka për ka dhe për shqipën ka për thyshë që mos u shqetësoni. Mund të shkruani në një në secilën nga këto tre gjuhët. Pytja fundi që kam dëshirë që ta bëjë kështu pak si me spets, a ka në i që ta ma helin këto në përmjet kësaj bashkësi, a këtu më sash në i fregaturë, në i ma hel në i jo, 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 gjithë shka që ka të bëj me këtë bashkësi lutje, të rozares, pra, e kam thënë thanë masipër, besoj se si jam të regu shumë transparente dhe e kam shpjegu gjithë shka. Personalisht, jam e shkru me praj përseris për i vitësh edhe marë pjesë edhe fizikisht në fakt, së bashku pra me në këtë bashkësi në, në kishën San Luca Evangelista në Rom, pra që është bashkësia e Don Robertus, e Rosares, edhe mund të theme bindje të plot pra një së një dëshmi, nuk ka asgjë për të humbur vetëm për të fituar, me të vërtetë, vetëm për të fituar. Dashuria madhe që kam për këtë bashkësi, sepse më ka një shumë fakt gjatë jetë dësime dhe vazhdan të një mojë, edhe të mire të pa me që marrë gjdo dit nga kjo, bashkësi më shtynë për të nda me ju këtë thesar shpirtëror dhe as një gjë tjetër. Dhe as një gjë tjetër, nuk kam as një fitimi tjetër, ju ha garantoj me gjithë zemërën. Shpresoj që ndonjëri prej jush ta kuptoj mirësinë e madhe që mund vi nga kjo bashkësi edhe që ti lind dëshira sa të pak, që të di më shumë apo pse jo dhe të shkruhet në këtë bashkësi sepse nuk ka asgjë për të humbur dhe vetëm për të fituar. Ju falenderoj për vëmendjen.